Berati është një nga qytetet e rrallë i cili takon agimit e njerëzimit. Një kohë kur ujrat rrithin të pakontrolluara dhe shkatërruese, në këtë zonë u krijua një masiv shkëmbi, i zbuluar nga natyra në sajt këtij lumi i cili duhet të jetë vend posaçërisht për të mirëpritur një qytet ku jeta filloi të organizohej për më shumë se 2400 vjet më parë. Ky qytet, rezultati i fantazisë së rafinuar, të roqi poetët të shkruajnë dhe piktorët të pikturojnë. Kalaja është monumenti më antik, me një sipërfaqe 9.6 hektar, e cila ngrihet në një kodër prej 187 metra lart, e ribër nga mëjilli i Engjëll Komenit, e pastaj në vitin 400 nga venecianët. Ajo ndodhet në pjesën e sipërme të qytetit. Ka muret e larta rrethuese, të ndara nga 24 kulla të formave dhe dimensioneve të ndryshme të ndërtuara në periudha përgjatë historisë. Është ndërtuar me gur gjigant në formë katrori. Në periudhën bizantine, kështjella ndodhej në listën e fortifikimeve të Justinianit. Muri rrethues rrethon kodrën e cila dominon qytetin aktual të Beratit dhe ka formë në një shigjete të drejtuar nga veriu. Në fakt, më parë formonte një zinxhir me kodrën përballë Goricës, e cila është 6 metër më e lartë. Në pjesën veriore, në të cilën ndodhet porta kryesore, ka qenë ndërtuar një oborr i fortifikuar mirë, që është një nga ndërtimet e para të këtij lloji të realizuara në mesjet me qëllim devijimin e sulmeve direkte. Në pjesën juglindore gjendet një cistern uji, e ndërtuar mjeshtrisht, që ishte në gjendje të mbante ujë të freskët. Për të siguruar ujin në mesjetën e vonë, në pjesën jugore, u ndërtua një tunel guri nëpërmjet të cilit bëhej transportimi i ujit nga lumi në kështjellë. Kështjella i ka qëndruar besnike planimetrisë së saj të shekullit 4 para Krishtit. Hera erës, sipas teknikave të përdorura, kështjella u përshtat. Kjo mund të vijë re në kullat e predispozuara për topa dhe në frëngjit për pushkët që shfaqen në periudhën e pashallagjeve të mëdha shqiptare në shekullin e 18 dhe 19. Topat gjenden akoma edhe sot përgjatë mureve të kështjellës. Mangalemi dhe Gorica janë dy lagjet të qytetit Beratit që dallohen për harmoninë me terrenin në të cilin janë ndërtuar, duke shfrytzuar mjeshtrisht gjuhën arkitektonike. Këto lagje së bashku me kështjellën akoma të banuara përbëjnë 3 komplekset më karakteristike të qytetit. Kompleksi i lagjes Mangalem është një gur i çmuar në artin e ndërtimeve, në të cilën kompozimi harmonik i shtëpive ka arritur në një nivel të lartë. Ka formën e një piramide elegante që imiton siluetën e kodrës,
në majën e së cilës është ngritur kështjella. Ky kompozim, kaq i madh në volum dhe aq delikat, karakterizohet nga një transparencë intensive për shkak të numrit të madh të dritareve, nga e cila merr emrin qyteti i 1/1 dritareve. Vizitorit i tërheqin vëmendje rrugicat, të cilat, edhe pse janë të fshehura, kanë një bukuri të jashtëzakonshme. Shumë intime. Me errësirën e tyre këto rrugica duket sikur sfumojnë godinat e lagjes. Rrugica si këto nuk mund të harrojnë lehtë. Gorica është përballë lagjes së Mangalemit dhe nuk e shikon kurrë diellin gjatë dimrit. Ansambli i lagjes Goricë shpaloset në pjesën më të ulët të një lartësie kodrinore që kurorëzohet në majë me një fortifikim të periudhës antike. Nga pjesa tjetër e qytetit, ata e ndan lumi osu. Derivon mënyra e vetme e komunikimit ishte nëpërmjet urës Goricës. Sipas Çelebiut, në shekullin e 17, lagja numëronte 200 shtëpi, ndërsa pamjet e sotme arkitektonike të banesave u janë nënshtruar rindërtimeve pas tërmetit shkatërrimtar të vitit 1851. Disa banesa dhe porta në ballin e tyre mbajnë pikërisht datimin e kësaj periudhe rindërtimi, të gjysmës së dytë të shekullit të 19. Relievi paraqitet i ndarë në brezin e sipërm të lagjes, që për lartësinë konfigurohet kryesisht me banesa të vogla dhe mesatare. Ato shpeshherë janë mjaft të ngjeshura me njëra tjetrën, ndërsa pjesa e brezit të poshtëm pranë lumit paraqet një truall ku ndërtimet kanë një vendosje pak a shumë të lirë. Në këtë zonë gjenden disa banesa të mëdha, kryesisht të tipit me çardak, që duket se u përkasin periudhave të shekullit 18. Këto banesa ishin pronësi të shtresave të pasura të qytetit, në dallim nga banesat e brezit të sipërm, që zotroheshin kryesisht nga shtresat e mesme qytetare. Në qendër të lagjes, vazhdimsinë e ligjës banesave e thyen prezenca e kishës tip bazilike të Shën Spiridonit. Ura prej Druri, e cila më vonë në shekullin e 18 u zvendësuar nga ajo prej Guri, u ndërtua në më 1780 nga Ahmet Kurt Pashai dhe u rindërtua më vonë në vitet 1920-1930. Është e gjatë 129.3 metër, e gjerë 5.3 metër dhe me largësi arqesh prej 9 deri në 16.7 metër. Ngrihet 10 metër mbi nivelin e lumit dhe është një ure bukur, e përbërë nga 7 arqe, e ndërtuar mbi një bazament të fortë. E gjithë ura e shëveshur plotësisht me gurë të gdhendur, të cilët mbahen mes tyre me ganxha metalike. Ura është një ndër mirësitë e qytetit, e karakterizuar nga eleganca e gurit të bardhë, e përdorur për ndërtim. Në dyshemen e apsidës më 12 gusht të vitit 1968, janë gjetur 2 kodik të Beratit. Kodiku i purpurt i Beratit është një dorëshkrim mjaft i rëndësishëm për fillimet e shkrimeve biblike. Duke gjykuar nga teknika e shkrimit, mendohet se ai është shkruar në shekullin e 6 para erësor.
Gjithsej ka 190 flet, të shkruara me shkronja të derdhura në argjend. Lënda e dorëshkrimit është pergamen me ngjyrë të kuqe, të thellë, të përpurt, prej nga ka marrë dhe emrin. Pjesë të tjera të rëndësishme të kodikut janë të derdhura në arë. Kodiku i artë i anëthimit, i përket shekullit të 9 dhe shkruar me gërma të vogla minuskule. Ai përmban 4 ungjit, sipas Gjonit, Lukës, Markut dhe Mateut. Figurat e ungjillorëve janë të rrethuara me korniza dekorative, të ndërtuara me motive florale dhe gjeometrike, rrath me lule. Të dy kodikët e Beratit janë pjesë e kujtesës së botës. Koichiro Matsura, drejtori përgjithshëm i UNESCO-s, e shprehur në lidhje me dy kodikët e Shqipërisë se janë thesare të vërteta të trashëgimisë shpirtërore botërore. Qyteti Beratit i ka fillimet në shekullin e 7 para erës sonë, si vend banim proto-urban, ndërsa si kështjell dhe muret rrethuese të saj i përkasin viteve 320-335 para erës sonë. Është ndërtim i lirë, muret e jashtme të hyrjes së kalas e japin këtë përshtypje me ato gurët e mëdhenj që i shikon. Ka një sipërfaqe brenda kalas prej 9.6 hektarësh, ka 4 hyrje, dy hyrje janë nga ana lindore dhe 2 hyrje janë nga ana perëndimore. Ndërsa bizantinët kanë shtuar një mur që është muri para se të futesh në kështjellën e kalas. Ai ndërtim është bërë nga Mihal Komneni dhe në hyrje të portës së kalas, në një pozicion do të gjesh Mihal Komnenin, emrin e tij të vendosur. Po në Berat, Mihal Komneni ka ndëruar jetë në vitin 1216 të erës sonë. Ky ndërtim është ndërtim solid, ka pësuar rikonstruksione të vazhdueshme, për arsye të situatave sepse Berati është sulmuar nga shumë të huaj, jo vetëm sulmi i turqve, por ka pësuar para turqve sulmet e normanëve, të anxhuinëve dhe të dinastive të tjera evropiane. Megjithatë ka mundur të mbijetoj. Ndërtime të rëndësishme kanë bërë muzakajt, të cilat e kanë dominuar qytetin e Beratit rreth viteve 1350-1400 dhe ka qenë një nga dinastit më të fuqishme në territoret e Beratit, që përfshinte gjithë fushën e Myzeqes, Korçën dhe shkonte deri në Kostur. Muzakajt ishte dinastia që zotronte sipërfaqet më të mëdha toksore të Shqipërisë. Në ndërtimet e tyre kanë shërbyer për një periudhë kohe e si vend komanda e turqve dhe qende në pikën kulmore të kalas. Në kala është ndërtuar për herë të parë xhamia e kuqe, e cila ju ka shërbyer garnizonit turk që ishte vendosur atje, po kështu edhe xhamia e bardhë që ndodhet tek sheshi në akropolin e kalas. Aty janë edhe depozitat që mbanin armatimet turqit, po gjithsesi e rëndësishme është që unë dua ta theksoj që në betejën e parë që është zhvilluar në Berat kundër turqve, fatkeqësisht Skënderbeu ka pësuar disfat, megjithse nuk ishte ai që i drejtonte luftimet. Luftimet i drejtonte dikush tjetër dhe Skënderbeu ka mbrit në momentet e fundit, sepse ka qenë jashtë territoreve të betejës, dhe në momentin që ka ardhur
ka mundur të shpëtoj sa mund të shpëtoj në korrikun e vitit 1455. Dhe kjo është betejë e parë dhe e fundit që ai ndërmori për Beratin dhe nuk u kthye më problemeve të lirimit ose çlirimit të Beratit nga turqit. Lagja e parë që është krijuar jashtë Kalas është lagja e Projit. Është quajtur Proj dhe pavarësisht nga ndryshimet e emrave që ka pasur. Për arsye sepse banorët në rast të rreziku ishin më afër Kalas dhe të futeshin në Kala. Ndërsa në shekullin e 13 kanë filluar punimet dhe është ndërtuar lagja e Mangalemit. Në shekullin e 15 është ndërtuar lagja e Goricës dhe ka vazhduar edhe pas shekullit 15 rritja e saj si popullsi dhe komunikimi bëhesh me Urë dhe Ura ka qenë prej Druri dhe në vitet 1780, do të thënë në kohën e Kurt Pashës, është ndërtuar Ura që gjejmë sot me ato harqe, Urë me gur, sepse deri para kësaj kohe Ura ka qenë ndërtuar vetëm me dru. Dhe drurin e merrnin në malin e Goricës, se ka qenë pyll. Ndërtimet e kulteve fetare që janë sot, të xhamisë Mbret dhe të qendrës muzeale që është teqja helvetive dhe godina që s'ka sot monumentet e kulturës, janë ndërtuar në kohën e Kurt Pashës. Xhamia është ndërtuar në vitin 1492. E ka rikonstruktuar Kurt Pasha dhe xhamia helvetive është ndërtuar në kohën e Kurt Pashës. Kurt Pasha ka bërë dhe urën e Goricës, ka bërë dhe urën e Kuqit, që sot s'ekziston më. Është i pari që ka bërë planimetrinë e qytetit të Beratit. Dhe Kurt Pasha arriti një moment që kërkonte të shpallte autonominë nga perandoria turke dhe kjo ishte arsyeja që nëpërmjet mjekut të vet personal ata e helmuan. Dhe varri sot i Kurt Pashës është mbrapa ose në pjesën e mbrapme të xhamisë Mbret. Problemet e Beratit unë do të thosha që ende ka nevojë për studime të mëtejshme dhe këtë mund ta bëjnë historianët e rinj, të cilët duhet të gërmojnë më shumë në vlerat historike dhe qytetërimin Beratës. Pastaj Berati ka qenë një arkiv e vlerave shumë të rëndësishme historike, siç janë për shembull kodikët. I pari që ka rënë në gjurmë për të zbuluar kodikët ka qenë forcat e serbe të Stefan Dushanit. Pastaj kanë qenë austriakët që donin që t'i gjenin ato. Dhe nuk kanë mundur t'i gjejnë, sepse vetë populli i kishte strehuar, i kishte futur dhe i kishte fshehur. Një moment tjetër është një epitafi i Glavinicës. Epitafi i Glavinicës sot është një kopje lartë në Kala, në një godinë atje, por ruhet në muzeun kombëtar. Ashtu si dhe kodikët. Kodikët janë një vlerë e jashtëzakonshme e Beratit dhe janë ruajtur në Berat në kujdesin e priftërinjve të Beratit dhe shërbëtorëve të kishës së Beratit. Kodikët janë, kodiku i parë është i shekullit të 6 dhe kodiku tjetër Beratinus 1 është i shekullit 6, Beratinus 2 është i shekullit të 9. Të punuar me shumë kujdes dhe janë një vlerë e jashtëzakonshme, ashtu siç e njohim edhe është dokumentuar të paktën nga studimet e huaja dhe futen janë vlerë sot e trashëgimisë botërore. Janë vlerat e jashtëzakonshme. Kompleksi i banimit të pashallarëve të Beratit gjatë gjysmës së dytë të shekullit 18 dhe deri në vitin 1945 shtrihej në zonën juglindore të lagjes Mangalem.
Në gjendjen e sotme, ky kompleks ruan pak nga madhështia e dikurshme. Bëhet fjalë për një strukturë prej guri, ku ngrihet një sistem kolonash me arkada si për tyre. Kjo strukturë shquhet për cilësinë e mirë të punimit gurit dhe përpamjen e ishme arkitektonike dhe reflekton tek vizitori madhështinë e dikurshme të sarajit. Një tjetër monument në ish territorin e sarajit është Porta e Pashajit. Porta e Pashajit është një monument që gëzon statusin juridik monument kulture i kategorisë së parë. Porta është një ndërtim me arqe dhe që merr prej guri. Në këtë ndërtim bie në sy gdhendje zbukurimores, e cila është e punuar me një nivel të lartë artistik, veçanërisht në bordurën që rrethon siluetën e hyrjes për në portë. Kishat Berat janë perla të arkitekturës mesjetare. Qyteti ka qenë një qendër e rëndësishme kishtare. Ka një numër të madh kishash, 42, të ndërtuara në brendësitë kështjellës. Kishat e Beratit, të pasura me afresket periudhës bizantine e post-bizantine, përmbajnë vepra të autorëve të ndryshëm, duke nisur nga të panjohurit e shekullit 12-14 deri tek mjeshtrit e mëdhenj të shekullit 15, si Onufri dhe i biri Nikola. Muzeu i ikonografisë Onufri. Koleksioni i muzeut përbehet nga 200 objektet përzgjedhura nga fondet e kishave dhe manastireve të rrethit Beratit. Ai përbehet kryesisht nga ikona dhe nga i grup objektesh liturgjike. Veprat e këtij muzeu datojnë nga më të vjetrat, të shekullit 14 deri në fillim të shekullit të 20. Ikonat janë realizuar nga piktorë të ikonografë si Onufri, Nikola i biri Onufrit, Onufër Qiprioti, David Selenica, si dhe nga piktorat me mbiemër Qetiri, Gjergji, Johani, Nikola, Naumi, Gjergjeriu dhe Ndini, si dhe nga piktorë anonim. Gdhendjet në dru të katedrales janë realizuar nga mjeshtrit Stefan Barka, nga Mira si Oparit dhe nga mjeshtri Naum Gjela, po nga lavdari i Oparit në fillim të shekullit të 19. Ikonostasi katedrales Fjetja e Shënmërisë mbasi datë vitin 1807. Ajo konsiderohet si një ndër veprat më të mira të krijuara nga mjeshtrit shqiptar të drugëdhëndjes. Kisha e Shërmëhillit është ndërtuar në anën jugore të Kalas Beratit, vendosur në një shkëmb të thepisur brenda rrethimit të qytetit poshtë ndikur. Kisha është një kapel tipike bizantine e vonë, e tipit kryq i brenda shkruar, pa mbështetje të brendshme, me kupol mbi tambur dhe me një narteks në anën perëndimore. E ndërtuar mbi një shkëmb është e pajisur me një obor të vogël, ku mund të soditësh
pamjen e lagjes muzeale Goricë dhe Luminosum. Në të shkohet me i palë shkallë të gurta, të ndërtuara në strukturën e shkëmbit nga ana e lagjes Mangalem. Edhe pse në shikim të parë duket si një kapel me përmasa të vogla, për sa u përket vëllimeve arkitekturore, si në pamjen e jashtme, ashtu dhe në të brendshme, monumenti është shumë i arrirë. Shëntriada ngrihet në afërsitë të mureve të garnizonit Kalas Beratit dhe ka një pozicion shumë të bukur panoramik. Është ndërtuar në një terren të pjerrët, drejt për drejt mbi shkembin natyral. Kisha është e stilit kryqi brenda shkruar me mbështetje të brendshme në 2 kolona në anën perëndimore dhe nga 2 pilastra në anën të lindore. Pjesët përbërëse të kishës janë narteksi, naosi dhe mjedisi altarit. Piktura murale brenda në kishë aktualisht ndodhet e dëmtuar në pjesën më të madhe të saj, por megjithatë, ende ruhen disa skena me temë biblike, si rreth tamburit, ku ruhen ende mirë 12 figura profetësh që mbajnë rulot në dorë, disa skena të tjera si ngjallja e Llazarit, darka mistike apo larja e këmbëve të apostujve. Kisha e Shën Spiridonit e shekullit të 19 pozicionohet pothuajse në qendër të ansamblit muzeal të lagjes Goricë. Ajo paraqet një tip bazilikas 3 nefshe me tavan të rrafshëm, të ullur në 2 nefet ansore dhe që tipologjikisht u përket monumenteve të njëjtit lloji të shekujve 18 e 19. Interiori kishës dallohet për vëllimin e bollshëm hapësinor, për lartësinë e konsiderueshme të nefit qendror dhe për dekorimin ornamentik, kryesisht prej druri. Ikonostasi është ndërtuar prej druri dhe vendoset në gjithë gjatësinë përpara hyrjes për në ambientin e altarit. Xhamia e Bardhë ndodhet në gjendje rrënoje brenda rrethimit të 2 të Akropolit Kalas, në anën veriore të tij. Strukturat përbërëse të xhamisë ngrihen mbi ndërtime më të vjetra mbrojtëse të murit rrethues të Akropolit. Në gjendjen e sotme të rrënojave nuk mund dallohen gjurmë të Birabit. Nga planimetria dhe forma, mendohet që xhamia të ketë qenë mbuluar me çati druri. Përsa i përket datimit xhamisë, ka mjaft vështirësi. Pasi mendohet se strukturat aktuale mund t'i përkasin një rindërtimi të mëolshëm. Rrënojat e xhamisë së kuqe ndodhen në pjesën jugore të kështjellës së sipërme të Akropolit, ngjitur me murin rrethues perëndimor të Kalas. Këtë xhami me emërtimin Xhamia e Sultan Bajazitit e përmendte edhe udhëtari Osman Elvia Çelebiu në vizitën e tij në Berat, ku shprehet se në Kala është një xhami e mbuluar me tjegulla, me minare të gjerë, një ndërtesë arkaike me mure të hershme guri. Planimetria e xhamisë përbëhet nga salla e lutjeve, ajati dhe minarja ndërtuar me tulla, nga të cilat monumenti ka marrë dhe emrin e kuqe. Xhamia Mbret. Xhamia e Bajazitit u ndërtua në fund të shekullit 18 dhe në fillim të shekullit 19. Aktualisht përbëhet nga minareja, salla e lutjeve që ka një tavan elegant në dru të dekoruar dhe hyrje.
Kjo xhami ndodhet në qendër të qytetit, në formë me një trupi unik, me ndërtesa të tjera si kulti të qeja helvetive dhe ajo e shënqerimit. Berati numëronte disa teqe që shërbenin për të parapur doktrinat mistike të predikuesve të ndryshëm të ardhur nga lindja shërbim të pushtuesve musliman. Në mesin e shekullit 17 në Berat ekzistojnë 3 teqe. Aktualisht ekziston vetëm e parë, e quajtur teqeja helvetive, që ishte në një formë 8 këndore dhe që kishte 40 dhoma për dervishët. Aktualisht ekziston vetëm një e fundit që ruan emërtimin antik të helvetëve. Teqeja e helvetëve është një tjetër vepër e një cilësie të lartë, mesi shekullit 18. Është një strukturë karakteristike e kultit islamik, në qendër të së cilës është një sallë lutjesh dhe jashtë një varrezë me një portë me 6 arqe. Salla e lutjeve me planimetri katrore ka një tavan me dekoracion të pasur. Në vitin 1961, Berati u shpall zyrtarisht qytet muze, me pasuri të konsiderueshme monumentesh dhe me vlera të larmishme për të gjitha gjenitë të cilat përbëjnë një dëshmi të trashëgimisë kulturore, historike e artistike të jetës së të punës, të realizuara mjeshtërisht brez pas brezi nga banorët e tij. Sot Berati trashëgon 210 objekte muzeale, nga të cilat 150 janë objekte në këmbë.